Atëherë kur kam qenë gjatë kohës mësimeve që i kom pasë për design, dhe kemi pasë detyrat ndryshme, se cili e kina mujtë me marrë një klient ose një familjar. Edhe çdo herë kom pasë ëndër fillim kur të bëj fustanin ose gjaketën ose çka do që kisha me kriju për një pjesëtar të familjes. Po gjithmonë e kom pasë ashtu mamit mi bëj diçka, edhe thash hajt tash të bëj për mamin këtë fustan. Edhe kështu fillova prej prerjes, prej pjesës të qepjes, pjesës të punimi dorës, dheri sa e bolla. Po kam fustan i thjesht kër e kom bo, se kjo i ka 5 vjetë kjo pun që e kom bo. Pastaj, kër e pa ta bo, nuk e di, nuk pa, pa të ramë njerë pandemija, edhe që nuk kam ujtë as me vesh momi as fustan. Kështu, po besaj tash hera tjera kam e pose fustanat tjetë, që kam i bo më profesional për ta. Po atëherë edhe mami ka pas materiale shumë që pjesës kur ka qenë sinuset që ja kanë dhuru si dhurata të ndryshme, edhe pa ta zhidh një material që ja pa të mbo dhurat. Nuk e di kështë ka bo dhurat, po e pa ta morë. Edhe shdo herë isha njerë mësë për prishi se është hera parë, edhe kur kom hinë këtë profesion, kom mësu shumë sene që nuk e ka ndit që kanë egzistu. Edhe u kom pak ma fështirë për mu, ndryshë nga pjesë e efemra që imësojshën. Se dhe pak ishin nga përvoja të një personali e dishin që ka bëha të në kitë fustanë se që shkom prerja. Për mu kam pak fillim, edhe zdo ere kësha atë presionin, mësë përja prishi materialin. Po tani, kërja kom bëhu, ka qenë një loj mëndaf shi, gjyrë vishnje, kërja kom bëhu i ka pëllqyri te për shumë. Në përmjet angazhimit të ti në industrinë e modës, ai ka bërë të ditur se talenti dhe dedikimi mund të qojnë në sukses edhe në një mjedis të vogël si Podujeva. Historia e tij është një burim frymëzimi për të rinjët dhe të rejat, ku ballafaqimin me sfidat e ka te kaluar me lehtësi, e të cilat janë kthyer në forcë tek ai. Ka pas shumë sfida për më mësu çdo pjesë, prej gjilpanës, makinës, prerjes, skicave. Po atëherë, ana e makinës ka qenë pjesa që po shti ashtu në thoi zako më rrys, se zdo herë u kam pak me e vështirë, mu isha minë zongishtat, edhe kër po fillim nuk kanë qenë këto makinat industriale që janë, kanë qenë makina matë vjetra, dhe nuk i ke pas shpejtësin me ullës e me rritë, po kanë shpejtësia standartë, kanë shumë shpejtë, nëse ti i dasht me pas në stop bëmendjen, në dasht në stop me komandu kamën që ajo mësë me prejkë shumë edhe më shku shpejt gjilpona që me t'in zonë gishtat. Bile e di një rast e pa ta pas me prënorin edhe dizajnerin një por pantolla, nuk e harroj, kur atë pjesë mi dha tha mi ngushtan edhe hynja një zhvështore edhe ishën veç që në dha ish koha para pandemisë. Unë hina për mja ngushtu, ka pas shumë pak pun, po asë më veke bacina dhe vështi jetë, sa e kom djanë gati mi u në zhvështore të flikë. Edhe gjithë më ma përmen ke se më vejke tani e ke mësu shumë një shpunën, e kreti ke mësu, dhe shë më vejke a përfitur që më gjenë një orë të zhvështore. A i thot se ka eksperimentuar me forma dhe materialet ndryshme duke kryuar veshje të cilat shquen për elegancë. A i ka një qasje të veçantë në përdorimin e teksturave dhe ngjyrave gjithmonë duke kombinuar ato me shijet e gamës të gjerë të klientëve të tij.